Partia Demokratike do të bashkoj votat me shumicën për të ndryshuar kushtetutën vetëm në rast se reforma në drejtësi nuk përdoret si karren për të kontrolluar sistemin. Është kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Edi Paloka, i cili i kthen kështu në distancë përgjigje bindjes së mazhorancës se 93 votat që kërkon ndërhyrja në ligjin themeltar të shtetit do të arrijen fal dakordësisë së opozitës. Vullneti ynë është absolut, është prerur, është konfirmuar për të bërë çdo ndryshim të nevojshëm, qoftë edhe në kushtetut, por që t'i shërbej reformës në drejtësi, jo t'i shërbej kapjes drejtësisë nga kjo mazhorancë. Deri më sot nuk kemi gjë tjetër vetëse kapje të institucionit drejtësisë, heqje të kompetencave të atyre që janë të pavarur nga kjo mazhorancë, dhe duket që dhe hapat e tjerë synojnë të arrijnë këtu. Nëse do vazhdojë kështu, sigurisht që ne nuk mund të bashkojmë votat me një synim të tillë. Edhe dekriminalizimi i parlamentit pritet të sfidojë politikën në sesionin e ri parlamentar. Realizimi i procesit, sipas Palokës, mbështetet mbi të gjitha tek vullneti politik. Kemi mungesë të plot vullneti, të paktën nga ana e Ramës, lidhur me këtë çështje. Kjo nuk përjashton metën, dhe nëse ky vullnet mungon, t'jeni të bindur që asnjë ligj, asnjë reformë nuk e zgjidhet të problem. Në intervistën për Ora News, Paloka ndalet edhe në analizën e Partisë Demokratike për zgjedhjet e 21 qershorit, duke deklaruar se ka shumë vend për reflektim dhe korrigjime, të cilat pritet të shpalosen në shtator.